Unë jam Nevi Mustafi dhe ju ndiqni intervistën time në rubrikën The Chosen One. Cila është fobia juaj? Lartësia. Pa çka s'mund ta paramendosh jetën? Pa familjen. Çka të ka ndryshuar në karakter kur e ke fituar statusin print? Më shumë e kam vlerësuar jetën. Çka të përmbush? Njerëzit për rreth. Për çka je pendu? Për ngurtësimin tim gjatë karrierës, nuk e kam dhënë të gjithën. Si ke punët me vjehrin? Tentoj me gjithë jem kështu në rregull, tentoj t'i kuptoj gjithë. A ke vjetë ndonjëherë diçka? Po. Kur do bëhet mirë? Gjithmonë është mirë. A je i lumtur? Po. E kalon më shumë kohë në Facebook apo në Instagram? Te të dyat nga pak. Kur ti bësh bashk, është aq mjaftueshëm. Pasardhësit e juaja do të jenë sportist apo hotelier? Do kenë zgjedhje të lirë, nuk bëj presion ndaj tyre. Kush është sportisti më i mirë, Nebiu, Nuhiu apo Nehati? Nuriu. Pse M-House e jo N-House? Pse është Mustafis House? A mendon të bësh ndeshje lamtumirëse? E kam menduar gjatë, ndoshta të bëj një ndeshje një ditë me gjithë ata me të cilët kam lozur edhe janë emrat të çmuar të futbollit. Çka të mungon nga sporti? Të luaj përsëri. A ke konkurrencë? Në? Biznes. Konkurencat e ne shifet ndryshe, nuk. Ne vetëm kemi mbështetës, jo konkurues. Si u ndjeve kur u shpallët kampion për herë të parë? S'kishte kënaqësi më të madhe. Veçanërisht sepse ishte me Shkëndinë, se unë isha shpallur kampion edhe më herët me ekip tjetër. Më emocionuese ishin me Shkupin. Më emocionuese ishin titujt me Shkëndinë apo slogan? Tash unë Shkëndi kam filluar edhe ai emocion ishte më i madh, pasi që ishte një diçka që ndodhte s'pari herë në tetor. Cili sportist nuk e meriton fushën? Cili sportist? Sportisti cili nuk e jep gjithçka për fushën. A është veten si trajner i Shkëndijës? Për momentin jam i larguar nga futbolli. Dhe nuk shohë në drejtimin e në çfarë do lloj drejtimi në për skuadra apo organizata tjera sportive. A e mban mend ndeshjen tënde të parë? E mbaj mend, po. Si ka qenë? Me shumë emocion. Po të fundit? Po, e mbaj mend. Sa golla ke dhënë deri tash? Si kam numëruar? Nuk kam qenë njeri obliguar direkt me golin, por kam dhënë gozha shumë për pozitën cilën e kam pasur. Çka ke bërë ti për tetovën? Si profesionist, ndjej për obligim moral që gjithmonë ta reflektoj atë që di te të tjerët, veçanërisht te fëmijë. Për këtë moment, kjo ndodh vetëm në raporte bisedash, jo më tepër. Kurse në aspekt tjetër, unë mendoj se me M-House-in kemi dhënë shumë. Po tetova për ty? Unë jam gjithmonë i kënaqur, tetoj ti kuptoj rrethanat, edhe jam i kënaqur edhe për atë që tetova ka dhënë për mua. Për çka nuk dështon asnjëherë? Për planin të cilin e përgatis mjaftueshëm. Çka kërkove në Kinë? Në Kinë isha për të luajtur futboll. A ke menduar që shkosh prapë? Pse jo, nëse jepet rasti, nëse jepet rasti. A ke menduar ndonjëherë dalësh jashtë vendit? Po. Pse nuk e shku? Kam qenë jashtë vendit, u ktheva këtu, duke menduar vetëm skenën ideale të gjërave. Edhe pse ndoli ndryshe, unë përsëri jam shumë i kënaqur. Por
në të ardhmen, në base edhe do jetë diku tjetër. Je bërë pishma? Jo, fare. Më mirë pyesesh apo të përgjigjesh? Kam dëshirë të pyes. Edhe të përgjigjem një kosisht, nuk e kam. A ke marrë telefonatat mistershme? Kam marrë telefonatat lloj-llojshme. Shumë pak ndodhë që të më thrasin kështu njerës të cilët nuk i njoh. Në fakt, të cilët mund të fshehin numrin e tjenë të mistershme. Çka ke përfitu nga sporti? Shumë. E kam kuptuar jetën dhe domethënien e saj. Cili ka qenë momenti më i sikletshëm në karrierën tënde? Lëndimi që pata për 13 muaj rresht. A jepni para borx? Unë tentoj të jap para për të ndihmuar, kur ka nevojë edhe borx, po. Por a merrni borx? Marr borx, po, nga bankat, shumicën e rasteve. A keni pyetur ndonjëherë veten se kush jam unë? E di kush jam unë. Kush është Nebi Mustafi? Nebi Mustafi është një njeri që tenton të jetë sa më modest që mundet, që ka kuptuar jetën dhe thelbin e saj në përgjithësi, dhe i cili suksesin në çfarëdo lloj lëmije shef vetëm me punë, jo me shumë punë, po me punë mirë të organizuar. Faleminderit. Faleminderit.